Aktorët Rozana Radi dhe Laert Vasili e kanë siguruar tashmë vendin e tyre për në finalen e Big Brother VIP 4. Rozana ishte e para finaliste e cila triumfoi kundër gazetares Gerta Gixhari. Nga ana tjetër Laert Vasili ishte finalisti i dytë, i cili triumfoi kundër Egli Takos, me të cilën ishin në nominim kokë më kokë. Sipas asaj që deklaroi moderatori i reality show-t më të famshëm në vend të shtunën gjatë gjysmëfinales, do të zgjidhen dy banorët e tjerë për finalen, ku gjithsej do të garojnë për fitoren katër finalistë. Pjesë e televotimit janë të gjithë banorët e tjerë përfshirë edhe Eglin dhe Gertën. Ne kemi bërë një sondazh në kanalin tonë të YouTube se cila prej tyre ka më shumë mundësi që të shkojë në finale, si dy lojtare të forta të këtij edicioni. Kush e meriton finalen e BBV 4 sipas jush, Gerta apo Egli, është pyetja në kanalin e Labirint. Ndjekësit kanë votuar dhe me shumicë votash është zgjedhur Egli me 59% të votave, ndërsa Gerta ka marrë 41%.